ti? Do kthehesh sot? Besoj se po. Mos haro për molin e Boqilli. Mhm. Shiko edhe në Lesh edhe në Milot, dobe? Mirë, grua, mirë. Pas të fishko zlojnë që i kanën, të marqumëshin se unë nuk kam kohë. Mirë. Lëre bukën se ta bëj unë. Ana, Ana. O, babi. Qo, gjani babit, se do marrë shqumshin? Mirë, sa është ora? 6:20. Mirë, u pafshim. O, së të mbarë. Më pritë 5 minuta t'i kim bashkë. U bëra vonë. Ate, mirë, u pafshim. Mirë, aftës. Babi. Ana, gjani mamit, lekët e bukës dhe të qumshit, i ke këtu, mi tavolin. Kur të kthesh nga shkolla, mos haro të marrësh pusemirit e këpucari ynë. Edhe faturën të ta lash. Dëgjove? Mirë, mami. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, gjelasi. Buko, nuk të ta futur të qantë. Të dha njëri ta futur. Akoma si ke futur librat? I vëtë dhe. Për shka ku në tonë konon dhe unë, në shto më nxesë kjo avaz. Më vdishe, pikët të shkretë qumë është. Na hajde, vish për parëse. Që mi ke për lapsat në ndyra, më? Nuk t'i kam prekur lapsat jo, për hajde, vish për parsen. E gjeta. Pije se më plasa me këtë qumësht. Këputët i kem batu? Se mora edhe këpucu të unë të t'i cilë ty? I marrë vetë. I merë po si, si suku ma bëm për i natë. E dua për i natë, abëj. Shiko, atë për t'i pastruar si i zoti. A bje e këmë bërë. Lore, i mbazë vetë. I mbazë, por do t'i t'i thunë sa ko ma s'ke mësuar. Po si, moj, s'ka mësuar. A, lori t'jallët. Vajtë një se më vrave, lëre nuk tu! Digjo, Miri, i ka e të lashë, ta dishë.
Ik! Sikur nuk e di unë se nxitonte. Të pret ai atje para dyqanit. Dëgjoj Miri, o ti them babit, ë? E di ti pastaj. O Lele, thuaj, thuaj, atë dua edhe unë ti thuash. Po bëm një kohë edhe unë çoj një dëgjoj marrëzit e tua. Pritë të dalim bashkë. Nuk dua, shkoj vetë. Me çeksin ku shkon? Hidhesh. Mirëmëngjes, u vonoj. Po, më vonoj vlaj. Edhe dia i të vonoj. Gjithmonë ai më vonoj. A manu dhe ky? Ta di se çam ka thënë sot. Çfarë? Shko se të pret ai atje. Të drejtën ka thënë. Po po, mirë ke ti. U bëra vonë, do marrësh biçikletën. Ajo. Mos u bëj çon keq. Miri ka. Prit, prit. Sa e ke orën në shok? 8:05. Po ti s'pas ke vajtur shkollë kështu? Po ty shte duhet. O, u që nga ina që i mathis, ma mori mëndja. Puna imi në jam ina që. Që kështu flasin qunat me edukat? Ti kështu tërpëron edhe veten edhe prindrit. S'ke punë me prindrit e mi, ti more vesh, shiko veten të në një. O? Ke për ti pa prindrit e mi, ti mos ki me rak, mos ki. Un campo è la stessa una stessa ora. Sì?
Gënjeshtra i ka këmbët e shkurtra, dhe të thot që gënjeshtra del me një herë. Vazhdo të folish? Gënjeshtra me nga tarë ose nesër ose pas nesër, kështu që ne nuk duhet një gënje i masë shokët asë mësuesët, edhe asë prindër. Dhe të sidhëm një mirë pra, të themi gjithmonë të vërtetë. Vazhdo. Ma lidh pak. Ua, përparësja. Lara, se. Prandaj nuk futesh në mufim ti. Që kujton shkombi, kopshta po qërde. Ma lidh fjon që, a? Maso një të vishesh vetë, pas ta hajde mësoa beta. Ta lidha. Faleminderit. Fire mirë një thuajt vinë klasë. Mirë. Të vitë tani me njëre, po së erdi shtohet fa. Mirë. Tani, kur bëni në një faj dhe nuk ju shikon njëri, si duhet dhe proni? Njëri! Më susë më tha që të vishë në klasë. Nuk vi. Ajo më tha që të vishë të ashtisë dhe të shtohet faj. Thuaj më zuri gjumi. Po mua nuk më zuri gjumi. Kus i tërgojmë pësusës? Asnëria e të pa vetë. Miri, hajde të shkojmë. Thaj më falë dhe e të falë, së shte mirë. Futa mu një pare në klasë. Mirë po. Futën qanë dhe thua që ma lau mami. Jo. Mirë thua, gënjeshtre ka këmët të shkurtra. Si t'ja bëjmë? Dhe gjo, ba qanë kështu të mos duke. Hajde. Që kishte bërë dhe nuk kishte gudzim të ngrije i të thoshte se fajne kishte vetë dhe se kishte drini. Hajde mirë. Afro. Përse nuk vjen klasi gjithë shokët? Po në dritare, pse vjen e në aprish mësimin? Uli duart. Ri mirë. Uli duart, thash. Qetësi. Pas ke grisur edhe për parsën. Po pa në thuaj, ku e gris e kështu? Nuk do të flasish? Mirë, të pyesim klasen atëherë. Si me ndoni ju, e nderon mirin kjo sjedhje? Jo! I dëgjon? Po përse nuk e nderon? Pa e lira. Një zërën si mini mësue se leta të upëron të gjithve. A i kështu, ja bën qefin armiqve bërgjesve dhe revizionistve. Jo, e dira mirë i vërtet ka gabuar, por jo për ti bërgjesin armiqve. Si jam bërgjes, si jam revizionist, si jam shqiptar!
Miri, Fatmir! Miri! Theu, Miri! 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 Mos e mërzit mësuesen, Miri! Ullëni. Përse qanë e lirë? Këtam se më shajtë, më përqeshin. Mire, lirë, mos qaj, i goqa vajzë tani, pushon. Dhe ju nuk bëni hiq mirë që i përqeshin njeri tjetëri. Më mirë t'i vini gishin kokës për këto që në ndollin. Ta marin versi e shkjo punë. Edhe nesër do bëjmë lëdhjen e klasës. Tani vazhdojmë mësimin. Enke Leida? Ku e paske grisu për parse kështu, more birë? Pra ndaj s'paske shkuar dhe në shkollën? Hajde, hajde se ta qep nëna. Jo. Hajde pra se ta qep nëna, hec. I vogli nënës. Gjithmonë kemi pasur nxënës të tillë, edhe çfarë? Një ditë kur po nxitoja për në shkollë, ndalon një veturë. Shoqja mësuese më foli një zë nga brenda. Afrohem, shoh një njeri të panjohur. Nuk më njeh? Jo, i them. Ishte një nxënësi, sa më tha emrin më kujtua. Disa çamaroka që. Njëherë bile më ka bërë të qaj në mes klasës. Një gjë nuk do të harroj në arsim të artë. Kur nuk do të shkelim personalitetin e fëmijës. Shkelja personalitetit është fyrja më e rëndë për ta. Kjo nuk të falë. Dhe me të dhe. Alim së? He, Genci, folë, që ka ndodhë? Ka që ditirat për nësër mirin? Te që është posi? Dhe me thënë, nuk do të përjashtojnë mirin nga shkolla. Kushta që do të përjashtojnë mirin nga shkolla? Asë njëri, unë vetë. Skep se me ndonë gjëra tila, Genci. Më falë, mësës. Gjezo revizioniste. Lavdi marxizëm leninizmit. Thank you.
mirë thot ustaj, mos e ndiq shumë se do të mbetesh gjithë jetën duke bërë vrap. Është i vjetër? Jo, nja 45 vjeç. E po e pasën nga përvoja personale atëherë. Mos fal, ku do të shkojmë tani? Nuk di dot ose. Do shkojmë në shtëpi, mamaja vjen vonë më prej vllajit. U, dale. Mos i shit vllajë një rrumbullak me sy kafe. Ai është pse? U inatos dhe më kërcënoi, çfarë inatçiu? E çfarë tha? Më tha që ta rregullon babi im qefin. Mos u tall. Nuk tallëm shumë tha. Kam frikë se t'i thot babit. E shkreta unë. Në mos ai dikush do t'i thot. Pastaj edhe mua nuk më pëlqen kjo gjendje. Më bën nervoz. Lore tosi, do ta zgjidh unë këtë punë. Po zgjidhe pra. Ke kaq kohë që po e zgjidh. Ta marrë, po si? Hai. Flora, të kërkoj në telefon. Kush? Vajza. Pse? Nuk e di. Po kjo. Flora. Jo, sigurt ka ardhur. Po, s'të vura një kafe, bi, jo një karamel. E ku më pjetë kafja, menur? Pjetë të drejtë, mi gjatë. Ika. Po, ku të qkosht të ashi? Në polici, ku tjetër, mos e ka shtypur punoj më. U, larkë qovë të bia. Mos u largo nga shpia, në? Ska as një rast aksidenti, i mora në telefon të gjitha rajonet. Mos u bëni merak. Unë e mora emrin shënim dhe do t'ju njoftoj. Ju faleminderit shumë. Mos u shqetësoni, ndoshta do t'jetë harruar duke luajtur me shokët. Jo, shokët janë të gjithë në shtëpi. Asë në shkollë nuk i shkuar sot. Fëmi prapë. Deri sa nuk ka asë një aksident, tek ne nuk rëmbehen fëmijët si një italik shtu gjithë. Ashtu shokë oficer, po prindit i vete mëndja gjithmonë për t'keqë. Mund t'ketë shkuar nga liqenja, mund... Nese, më falni dhe ju faleminderit shumë. Ska gjë, e kemi detyrë. Ju bëtë shumë mirë që erdhët. Miru pafshim. Miru pafshim. Shoqe. Urdhro. Po e gjetët djalin më përpara, na njoftoni se edhe ne jemi në merak tani. Po, po, ju faleminderit. Urdhro. E, o quna po vjen të ta Flora, se pas ka gjetët. Të kërkuam dhe ne të ta Flora, po nuk e gjetët. E gjetët? Jo, më i sanien, në rajon më thanë nuk ka pasur në i shtypje nga makina. U ku qkonë mande edhe ty, ja si kur ka ardhur, dy gjo mua. Shmi gjeti mua të zezës tuaj pa. Tuta Flora, lartë ka ardhur më susja e mirë. Mirë, mirë. E gjitë me korbë. Qia të gjelë me mama. Mirë thot, korbë dhe së të rosur. Edhe mama ja. E mama.
Flora. Ullë më nësë. Më falni, mua s'va mori me ndje. Nëjse, po qëfar ju thanë polici? Po ja, aksident si kur s'ka pasur, sa. Po shumë mirë duhet gësohëm jetër. Kështu them edhe unë do gjindet. Po ku është, moj Sanija? S'lam vënd pa e kërkuar. Te kushurin të Stefit shkuam, te ime motër, po. Rrugës nuk lam njeri pa pyetur. Po mi kërmëndja. Nuk është bebe të thuash se humbi rrugën. Se sa. Pije bio të mbledh zëmërën. Faleminderit, Fisa. Ua, si s'me vajti mendja fare për këtë. E po jini të reja, maj bia, të pavuajtur. Shumë. E po, e ka një hallë këtu. Kot nuk vi nga qyteti deri këtu njeriu. O Quno! Quno! Këprit aty morbir. Në qytet e ke shtëpinë. Hajde të t'jap nëna pak bukë se ndoshta t'ka marr uria. Nuk më hahet. Mirë, se po ta sill aty. Që ka ndodhur, më folë? Hiç. Hajde, hip. Ka dalë për të pritur tjatin. Si që duke do këtë rahur e jëma, prandaj ka ikur. Njerë ka thuaj. E kuptova unë që ishte jetim. Muan duke djeli mirë kjo. Si shkon me shkollë? Që kemi? Hiç. Si, asgjë, asgjë. Po më thuaj që prapësira ke për sot. Do të hapësh gojën apo jo? Kështu e kemi punën, a? Mirë. Po më hanë duart. Unë e di, të s'ke zemër të mrash.
Prandaj sillesh kështu ti, se e di që s'kam zemër të dhëra. E di në shtëpi që ke dalë të mpresësh? Si cuk? Nuk e di. E pra? Deri sa ke dhe çantën me vete, do me thënë se në shtëpi s'ke vajtur fare. Ore, do më tregoj që ke bërë përse ke ikur nga shtëpia, apo jo? Babi, unë jam njëri shumë në keqë, e di dhe vetë. E di të ke vetë? Po pse mo që ka ndodhur? Ha? Pastaj ti dje ishe djali mirë, kur u bërë ka që keqë, brenda ditës? Nuk të thëmë do t'jo, mos më lutë. Ashtu, ha? Shiko, shiko. Stefi! Që e më qire pak më prapa? Alo, parku industris? Më thoni, lutem, është këthyrë nga udhëthimi shoferi Stefi Petra? Kur të këthet, i thoni të visa më parë në shtëpi. Jo, jo, faleminderit. E bie. Faleminderit. Amor, do flasësh apo jo? Pajde këtu. Hamo, lëvis! Në shkollë s'pas ke vajtur. Për parsin e ke bërë cop-cop. Në shtëpi nuk din gjë se ku jetë tani. Ja fol veti, qëfar duhet bëj unë me ty? A, nuk e di, e? Lere gjelin, edhe përgjigj mu mua këtu. Vajtët sot me anë në shkollë, apo jo? Jo, se... Se qëfar? Të zuri gjumi? Jo. Bashk dolim për ajo... Aha, mërë fol! Pse nuk e mërtoj manën, o babi? Ore, po unë s'po t'pyes ty të mërtoj ma për jo anën. Pastaj, pse me ndonë ti se duhet mërtoj manën? Kam dëgjuar. Ku ke dëgjuar? Në dhomën tua të gjumit, kur bini të flini me mamin. Mami nuk do së është sportist dhe pa universitet. Asu nuk dua. Jo, ore, po pëse thua që paske përgjuar ti? Jo, për kokën dhe ne nuk kam përgjuar kurrë, babi, po ju flisni ma gjithë e lartë, që do mos mami ku nxetë, harun që mund të atë gjojnë edhe komësit, për kokën dhe ne nuk e bëj me qëllim, unë blejzë dhe veshët, po fjallet për në vetë. Ka marrë uria? Po atë djalin e njeti? E petan në shdo më njës para dyqanit të frigoriferve, sa ty punon. Unë e di pse u bëjni me rakë për anë. Kini frikë mëse në menaj sportisti. Prandaj se të rote zvajtën shkollë sot? Jo, po unë nuk dua babi që anë, dhaj. Unë e di është urpi mafë për ne. Dhaj o palenë tonë. Palenë tonë dhe del me ato, sportisti. Shiko këtu. Të mos dëgjoj më të nëzjerësh nga goja të tila fjallë. Mistres. Pastaj, Ana është vajzë madhe. Diqëbën. E, ashtu thua ti, për po ta qua e ti dhe mami gjithë të mirat e që bën Ana, nuk do të bërtis dhe mami Anës, të mos të diqojme për ta. Ehu, e di unë e di. Miro, mirë, mjaftashti. E ajtë lemërëm shtëpise, ku shë disa merak do t'jenë bërë. Ajde. Merçonë. Një tjetër, një
Azo, kur të marrojë shkarkimi luaj pak të makinën time, se s'kam kohë pres. Takohemi nesër. Mirë, mirë. Hajde shnet. Mirë bashkë. Tu një tjetër. Një tjetër. Desha të flasë pak në telefon. Oh, urgent. E di si është puna, kam një hallë. Ka ikur këy prapi nga shtëpia dhe gruaja nuk e di se ku është. Mirë, mirë. Do presës pak se është zënë. Faleminderit. Unë ra njërë altinin tim. Dhe i ke parti. Iku me tre në lushnjë të gjyshja. Në lushnjë e moj të gjyshja. Janë bërë shejtanër fëmijët. Mirë thot ti me vjerë. Tani fëmijët lindi me televizor. Nuk duhen rahur fëmijët kur. E, ashtu është. Drejt, po nga njerë ta sjeli në majtë hundës. Ti vjen e lodhur, a i thot e humba qelsin e shpis. Ti thua shko merva i guri, a i thot, ohu, do los me top. E po, nerva janë dhe këto të shkreta. Stefi është. Unë si tha që gje, po dhe a i nuk më duke i mërsitur. Alo. Si, si? Vërtet e ke gjetur, Stefi? Aty me ty është? Ne jep t'i dëgjojnë qik zërin. A mos ma pruf shkokën. Ma e babi. Mësë se, mirë është gjallë. Që është kjo fjallë, Genci? Po i të gjithë thoshë se mirë ndë të këtë shtypur makina. Genci. Mirë arqë. Po të thash me Flora se më të vi. Ku kishë gjetur? Nuk e pyeta. Ta prish i gjakon dhe ta bëri uj malukati, më i korë. Prapti mama me këtë fjallën korë. E po këshu ditë flasëma. Shqyrë që u gjenë dhe mos pacit më të keqë. I ka unë se më pletrasi. Faleminderit, po ku do vesh me gojë, thata, Ana? Njerë tjetër. Shikohë më betet hatëri, për kokë të di... Për kokë të shejtani. Vesh mos më artë në shpise të vekur do të bëjë. Fëmi jam, do të bëjnë edhe një gabim. Të bëjnë me gjale, po ju të tila që të nga vej gjaku në themra. A jo, unë si kam rao kur fëmi. Kudi unë, s'më ka bërë zamra të vedorë në ta. Pa kujti një gjau kjo djallë kështu, ha? Po ha, më ja thuaj. Ben njërës më të mirë se ju. Nda qëtije, nda shtefi. Po bije në shokru gaqë. Pasaj dhe shkolla, dhe shkolla ka faj. Nuk është mirë që kur bëjnë gabim e fëmi bëjmë edhe gabime, sigurisht. Por as ju mos ja lini gjithë barën në shkollës, as ne nuk duhet mendojmë se gjithë shka varet nga familje. Ashtu, vërtet. Po ja që në kohët e para, tjetërën si kishe prindi dhe mësusi. Dridëshim në përpara babaj dhe mësusit. Kishte respekt, fëmija. Pse do të ashti? Se mësusi nuk e lëshon të shkopi nga dora. Me këte nuk jem dakord fare. Më falni nuk ju një. Po, nuk ma mermendja që juve fëmit ju duhet nga frikë. Jo, jo. Po eshe? Kështu që edhe mësusin nuk duhet ta respektojnë nga frika. Mirë thot mësusia. Mësusia mirë thot, po nuk e do një drua i miso të thuash. Po he, a të them edhe unë. Oh!
mami. Që bënë aty në balkon? Më duk se kumë cilë. Bjeri pijet. Gjezvene ke vënë? Po. Flore, që vajzë dhe që kemoj, nuse, nuse, mashallah. Ju bëshoqe, e ka kra? Ashtu vërtet, po ka punë shumë, lodhet. Në një anë shkolla, në anën tjetër stërvitja, shtëpia po do. Flore, le të lodhen sa se për vete e kanë, po hë, a i gëzuash. Gëzuar, gëzuar, për të mirë, për të mirë. Lërë stërvitja në sose su bëqa meti. Shiko kafenë, mos në tërë. Mamit do t'i kërkosh të falur. Mirë, babi. Edhe mësuses. Mirë. E, në qovë se nuk do bësh as një gabim, deri sa të mërë shkollën, do të marrë me vete një uthtim. Vërtet? Do t'i apë dhe makinën të ngasësh. Babi, unë së ndëroj t'i mas një tjetër, ta dish. Dale njërë, dale, jo vetëm muat mos më ndrosh, po as mamin, as anën, as mësusen. Po mësuse ndërojnë për vito, babi, kurse prindit kur në kurës. Ashtu, e, si thua. Do ma japësh fjallën? Babi, nuk tap do t'fjallën, do vi prap gabime, Edi. Si theore? Me ty o, babi, nuk do bëj gabime, po me mami dhe anën... Numra janë këto që po më bënë? O pse nuk i do t'i mami dhe anën? Nuk sem se nuk i dua, o, babi, i dua shumë, po... Të sem të vërtetën, se si nga të ruan, asu nuk dua, po... Ja, pse nuk bëj gabime kur jam e ty? Shiko këto. Të gjitha këto janë justifikime. Unë dua që sot ti të më japësh fjallën. Ti si kur do bëhe shofer kur të rritesh apo jo. Shoferat e mbajnë fjallën. Unë dua të bëjmë mirë se ty o babi, por ja që gabime dojnë edhe padashje. Po mirë, për gabimet padashje nuk e kemi fjallën. Vërtet? Vërtet. Toka të herë. Po si burrat. Miru pafshim. Miru pafshim, faleminderit shumë. Po, e shkreta unë, bëra vanë fare. Po, që shkjo sërvitja, maj bi, po t'i s'ka ngrën edhe drek? Nuk ma a tjo, po mlej dyko kramonës. E, mami. Ke frikën? Jo. Ti e di që frika ca këti kam shumë zë. Po, nuk besoj dhe të rajë. Hajde. U miri! Ju, qa gjili? Qa gjili bukur. Lase. Ka ngrive gjakon u miri? Babë të mbajqi. Lara. Gjith lagja ku tu si të kishe shtu për makina. Ju sa qip gjith njërës ty të kishin në gojë. Thoshmë që ishe djali zgjuar dhe i mirë. Po si. I do gjuva vetë, jeme këto vesh. Ishte ardhë dhe mësusja. Jo të shisa po ipu. Sa mohon ve se ishe gjallë, të gjithë filluan të të shani. Të ishe aty, me siguri mame të rrihte. Babi erdhe? Ullove? Po miri ku është? Në ngri u gjakun sot miri, babi. Do të mbaj mamë këtë ditë. Mami u bëkeq.
Miri, të keqen motra. Po çka që bën kështu? Miri. Po shkojun, babi. Shko, shko. Mos haro gjallë për atë. Mirë, mirë. O, Miri, u kthejme në shpi, otrim? Shkemi, Rasim. E soli kokën, thuaj. Ku e gjetë, Stefi? Ja, ndej nga rruga e Kamzës. Qyq, a dera ti e kishe shkuar ti ori ditëzi? Ma le të kërkoj një të mirë një argjint, he? Pa e ke kuptuar gabimin, apo jo? U që gjithë si imi popo malqove eshin. Ashtu. Miro papshe. Të mira. Stefi. Më falë, Fatos. Falje kërkojt për 5 minuta, jo për 20, hajt drehi. Mos unë zetet, ashtu ishte puna, na kishte umbër vllaj. Çfarë për të qeshur do të na bësh tashti? A u dhe ti. Miri dikëm. Shko ti, shko. Unë nuk do të vi. Qështë kjo, hajde se na u bëvon. Nuk jam mas për stërvit, janë për... Ana. Do si shko, shko. Unë do të kthehe. Si shpuna? Me lërë, sot. Jo, nuk të lë. Erdhe? Urdhëro, zotrate, urdhëro se e lodhur tërë ditën e ditës, hajtë. Mi mbrëma, si unë rrëst. Mis erdhe. Po si, po si. Flora. Hajde, urdhëro. Mos e rrif si do të akitë rraur, Stefi. Ja duke që ka qarë. Po. Mi mbrëma, mami, i dhe në falë. Të të falë, e? Jebja gjelin, mamit. Urdhëro, mami. Duhet therur kësë, onde. Lera tani. Po si ta lëmë, thashtë se u qëmënda. Gjithë lagja luajt i vëndit për këtë mistrec. Po kujti në gjave, more, dreqë kështu, ha? I kujti e ti që silesh në këtë mënyrë? Ha? Ha, dhe fol! I jua, jam i shtetit, ja. Si, për lafe je i vetëmi ti. E po lere, të një të thamë, falj. Jam ngo për unë me premtimet e ti. Hajde me ashtë në banjo. Oh. Që ka një që është një pëllame për në luar mëndshë. Po kur të vitet? Tash mu se shtypinoj makina, mos unë bëta, mbajta dhe në polici. Nuk dija se shtë bëja. Po nuk ka faja i, jo. Për deri sa ti nuk e qofton kur, po e merë me të mire, i hapsyt, pse të mos bëja i kështu. Kjo tjetra po sot e gjeti ditën për shtërvitje, shtëpia rëmuj. Ti natën shkone, natën vjen. Gjitha të lashet e shtëpis një mua vjen. Kush është e keqe pasaj? Mami. Mami shanë. Mami nxehet. O, grua. Me lërë dhe ti tashti? Jo këtu. Miri është i vogël. Po asaj të madhe si doja bëjmë. Shkon prap me atë sportistin. Se kur na dha fjalë. Heu. O, Stefi, që bëhet kështu me këta fëmi? Ana, ka mundësi të flasë qartë? Po ja, unë atyre u kisha dhënë fjallën se nuk të të shoqërosha më me ty. U kisha dhënë fjallën? Po ti më ke dhënë edhe mua fjalën, si jep të fjalë kështu? Po ishte atyre në fillim, ti akoma s'më kisha thënë që. Po pse duhet të ta thosha me fjalë? Mirë, Fatos. Unë e bëra këtë. Ashtu kryon rrethanat. Po pse s'më ke thënë? Gabim kam bërë. Sigurisht i gabim, gënjë ande, gënjë edhe këtej. Ty s'kam gënjë, prandaj s'ke drejt më akuzosh. Nëse kam thënë vetëm e vetëm mos mërzit e zotrote. Mirë, mirë, mos nxej. Thash, kot më prurë këtu sot. Kisha mbaruar një këtë punë. Nuk e merr me mosim ka par babi kë shkallët. Merri turp nga vetja. Ma mirë të ngjeshën pallati sipër. E pse të erdhi turp? U Fatos. Ti s'ke pse mërzitesh ti ke prind, kurse un po un jam i përbuzur këtu. Nuk njohin pra, ata nuk kanë faj prandaj. Thuaj u ti pra. Tjetër e shkoni. Po ti jap edhe fotografinë me vetë, është me punë rrok të mirë. U Fatos. Të ka marrë uria. Edhe mua më ka marrë. Do duroj, mirë. Mos ta bësh ndonjë gjore, budalla. Dale se të zgjidhu.
Mungjër, jemi të vegjel, ne? Sa të vish këtu, ha? Babi iku. Kush iku? Gjeli, fluturoj nga dritarja. Po e ishe lidhë, ha? E shgjitha u. Prap ti. Miri, thuaj mamit. Pse bëm kështu? Natë në mirë. Natë në mirë. Shije rubrikën sportive sonde. Varet nga situata. Në basë e ke dal një qikë simpatik? Ky që jam. Po aqë dua dhe unë, së ndonjën ata të nxjerrin ajo që sjell. Organizmi i fëmijëve të vegjël që karakterizohet nga një rritje dhe zhvillim i brullshëm ka sidomos nevojë për një ushqim të pasur dhe të shëmbullshëm. Ky ushqim duhet të përmbajë të gjithë elementet përbërës të tij. Qënë këti? Pas kanë dënuar, a? Miri, që këti me motrën të ndë kështu? Që të kanë bëron të? Më thuaj. Nuk më ke motër më? Nuk më do? Aha, të kam. Ti i miri motërës, ti i gjeni motërës. Jo, në, nuk jam i miri motërës, në jam i keqi motërës, se të kam kalëzuar, këtë që më pusë. Nuk e fajti, fajnë e kam unë. Jo, e kam unë, se unë kam kalëzuar. Po ti, këtu do të rishë? Hajde, si, dhe mund bërët. Jo, ti e di babit nuk e kësej fjallën. Shkote, skajgje. Ana, mos kujto se ti nuk do të shaj. E di. Mirëmbrëma. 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 Shio kështu? E mbarove stërvitjen?
Se na gënjen, moj bi. Jo, babi. Si jo, moj. Po t'ka par djali. E kur t'ka par djali, mere me mënd bota. Që janë ato pritje për cilje ditën e natën? Hm? Po ti si kur na dhe fjallën? Harove që na dhe fjallën? Sot u bëm për të vërar veten, kurse ti mëndjen të ekstërvitja. Zaten ajo stërvitja u bëse pep. Nuk më dëgjoj u tatë kishë heqër kur nisi këj mua betë, po jo është vajze edukuar, Ana. Urdhëroj edukatën tashti. Po thamë se mori fund kjo punë, moj bi. Kurse ti paske filluar prap, në bëre gazin e botës. Shua, moj grua. Po pandaj më thot fatua për ditë, mua fejoj e qupër në florë. Po unë, budalaqja, hiqë mëndje. E po mjaftë, mjaftë. Në thuaj, moj bi, pse në gënjen? Ju më keni detyruar. Pa ma shpjego pak, se nuk të kuptoj. Keni të drejt me ndoni u që në gënjej, për dersa nuk u kam thënë vetë. Unë vërtet u kam dhënë një fjalë, pa të rekur nuk e një Amir Fatosin. Dhe këte bëra për hatrin tuaj. Kurse ju, asu interesuat për të. Unë mjaftuat vetëm në dy gjëra. Sportist edhe pa shkollë të lartë, si do mos mamaja. Unë do të thosha. Por jo sot, jo nesër, ti babi vje i lodhur, mami shpesh e mërzitur, dhe e dija që nuk të pëlqente kjo bisedë. Nuk prisje do të mbaroj e shkollë. Pastaj, nuk ishte djem të tjerë Tirana. Ky ishte i pikuari nga qelli. Mama, për dersa nuk e një nuk e të drejta shash. Më mirë të mos flasim, se kjo vete ja thot të gjitha. Sdo mënd të prindrit ka që u deshën sa u rritën e odha në shkollë. Të ashti... Mama, ti e nervoze nuk ditë shtua. Po kushta me mama që unë së dua? E digjon mërë, Stefi. Unë jam nevrike. Unë nuk di se që them. E digjon si përgjigjet bia nënës. Po nuk keni faju, jo fajne kemi ne që u kemi përkdhelur shumë. Gjani mamit, shpirti babit. Nuk ju ka munguar asgjë, prandaj tërboheni kështu. Çan këto me mama, po s'është e vërtet, nuk është e vërtet. Më beso ti babit paktën. Unë jam fajtore që s'u kam thonë. Po për kokën tënde unë do t'u thosha. Ai është djali i mirë. Unë këtë ditë u them. Dhe për ty mami, ky babi ynë shofer ishte pikuar nga qielli. Kurse për mua e ke pretendimet si zonja madhe. Ti erdhe mi shtive xixat. Edhe për vete dole prapi mirë. E ke zakon ti, gjithmonë do rrëmbesh. E kam dëgjuar 1000 herë këtë fjallë. Dëgjoj e prapë. Nuk vete kjo punë kështu, dëgjon. Nuk jemi në regullë. Po dale, ku vete? Do nëzirë djali nga banjë ose e bëm shtëpinë. Falej gjë, Stefi. Jo, jo. Cili vetëm për vetëm e portierin gjuan jashtë.
Me këtë kronik mbarojmë panoramën rreth kampionatit kombëtar. Jo burr për futbollin i harroj gjithë aktivitetet e lojrave me dorë. Në lero gruar e voleybollit për meshkuj. Të shtunën në pallatin e sportit Partizani u takuan Partizani dhe 17 nëntori. Ndryshe nga parashikimet, skuadra e 17 nëntorit jo vetëm që i bëri një rezistencë të fortë ekipit të Partizanit, por me lojë të mirë në blok dhe me një sulm të shpejtë të fuqishëm, arriti ta fitoi ndeshjen. Skuadra e Partizanit luajti nën mundësitë e saj. Veçanërisht Dobët u paraqit në setin e tretë, të cilin e humbi me rezultatin 15-5. Këtë ndeshje u mbyll 3-1 për ekipin e 17 nëntorit. Për të na folur rreth kësaj ndeshje, kemi ftuar sonte në studio kapitenin e 17 nëntorit, shokun Fatos Gjini, i cili dha kontributin në fitoren e ekipit të tij. Shoku Fatos, fitoria padyshim entuziazmoi tifozët e skuadrës suaj. Jo vetëm se ajo arrit kundër një rivali të fortë, është ekipi i Partizanit, por edhe për faktin se skuadra juaj erdhi në këtë ndeshje mbas dy humbjesh të psuar radhazi në kampionat. Ç'u do thoni ju pra rreth kësaj ndeshje? Fitoria na gëzon, sidomos kur ajo vjen si rezultati një loje të bukur. Kuptohet që humbjet e fundit na bën të ndalemi seriozisht dhe të analizojmë punën tonë. Ne u përpoqëm të evitonim disa dobësi në lojën tonë. Sidomos në blok. Po, bloku ju në ndeshjet që humëm ishte pika me dobët. Për ekipin e Partizanit, ç'u do thoni? Po ngelet një nga rivalet kryesore për titull. Me ne ai luajti mirë me përjashtim të setit të dytë, sidomos të tretë. Nëse do të vazhdoni të luani kështu mirë, atëherë edhe për ekipin e 17 nëntorit ka shpresa të shumta për titullin kampion. Ne do të përpiqemi të bëjmë lojë të mirë, sigurisht drejt titullit kampion. Si mjaft skuadra të tjera edhe ne synojmë. Juroj sukses juve dhe ekipit. Faleminderit. Mbas intervistës me kapitenin e 17 nëntorit, shokun Fatos Gjini, ne të ndjekim një kronik tjetër të ndeshjes në rreth ekipit të Dinamos. Ana, të shanë shumë ti? Jo, pse? Hi, shkot! Lisht. Ana, po ty pse s'të kanë dhënë ndonjëherë në televizor të rubrika sportive? S'ka qenë rasti, pastaj unë jam rezervë. Po të mirë në qerin në televizor? Kapiten? Edhe kapitenët. Po flita shti se nesër me zitë të delgjumi. Natë në mirë. Natë në mirë. Dhe shkojmë se edhe mamin e lam vetë. Nikon, prita një bashkë. Një një pak putët. O, u bërë vonë. Sa e ke orën o shok? Ti e di që o nuk kam o. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
Ky është im vlla. E njoj, e njoj. Miri! I duan!